Lëvizja Socialiste për Integrim vlerëson se hartimi ligjit për prokurorin duhet të nënshtrohet një debati të gjerë politik. Pas thirrjes që zëdhënësi grupit parlamentar Demokrata Aldo Bunçi drejtoi opozitës për bashkëpunim, kryetari i Komitetit Drejtues Kombëtar të Lëvizjes Socialiste për Integrim Edmond Haxhinasto deklaroi se si çdo ligj i rëndësishëm, edhe ligji i ri për prokurorin duhet miratuar me konsensus. Lëvizja Socialiste për Integrim gjithmonë ka qenë ajo që ka kërkuar në mënyrë të vazhdueshme dhe permanente që gjithë ndryshimet ligjore që zhvillohen në Shqipëri të kenë gjithë përfshirje dhe tjenë me tërheqjen e të gjithë qëndrimeve të partive politike, pra me një konsensus sa më të gjerë politik. Edhe në rastin konkret, sigurisht që kjo është e nevojshme, të gjithë ndryshimet, qofshin edhe ato për ligjin për prokurorin, duhet të kenë konsensusin e gjerë të gjithë partive që janë në parlament. Ligji i ri për prokurorin është duke u hartuar nga Ministria e Drejtësisë, ndërkaq majoranca ka hedhur poshtë zëra që kanë komentuar këtë si një ligj që synon të vërë prokurorin në nënvarësinë e ekzekutivit.